Përshëndetje të ndëruar shikues. Kosova 2 ditë radhazi temë diskutimi në Bashkimin Evropian. Sot ministrat e jashtëm të BE-s konkluduan se masat ndaj Kosovës mund të hiqen nëse do të ketë përparim në përmbushjen e kërkesave. Nesër bëhet samiti liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në cilin merr pjesë edhe presidentja e Kosovës. Për këto dhe zhvillime të tjera aktuale mollësisht në minutat vijuese. Ministrat e Bashkimit Evropian në takimin e Këshillit të çështjeve të përgjithshme përpasë për paketën e zgjerimit diskutuan edhe për Kosovën. Në konkluza, sa u përket masave të BE-s ndaj Kosovës, Këshilli i BE-s mirëpret ndërmarrjen e hapave drejt zbatimit të disa kërkesave të BE-s dhe rikujton se BE-ja mbetet e gatshme që të heqë masat në rast të përparimit të ri të mëtejmë në përmbushjen e kërkesave ekzistuese, thuhet në tekst. Këshilli i BE-s kërkon që në tërsi dhe pavonesa të zbatohen marveshja e aneksi për zbatimin e saj, sikur edhe çështje të tjera të arritura në dialogun Kosovë-Sërbi. Kjo përfshin edhe themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Këshilli mirëpret gatishmërinë e Kosovës dhe Sërbis për të pranuar draftin e paraqitur nga lecuesi i BE-s, që nuk kupton se puna e mëtejme duhet të bëhet në bazë të ti. Këshilli i BE-s është thellësisht i shqetësuar për situatën në veri të Kosovës, përfshirë edhe atë të sigurisë. Zgjedhjet e reja në veri të Kosovës duhet të zhvillohen sa më parë dhe serbët e Kosovës duhet të marrin pjesë në to pa asnjë parakusht. Serbët e Kosovës po ashtu duhet të kthehen në institucione nga të cilat janë larguar. Kjo duhet të lehtësohet nga Kosova dhe të inkurajohet nga Serbia, thuhet në konkluza të ministrave të BE-s. E me ftesë të presidentit të Këshillit Evropian, Charles Michel, presidentja Kosovës, Vjosa Osmani, udhëtoi për në Bruksel, ku do të përfaqësoj Republikën e Kosovës në samitin e liderve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Në kumtes thuhet se në takimin e liderve të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor, presidentja Osmani do të diskutojë nevojën e përshpejtimit të procesit të integrimit në dritë të sfidave të vazhdueshme të sigurisë në rajon dhe më gjerë, duke filluar me mbështetjen për statusin e vendit kandidat për Republikën e Kosovës. Lider të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor në Bruksel, ndër të tjera do të diskutojnë për procesin e zgjerimit dhe perspektivën europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor, bashkërendimin e me politikën e përbashkët të jashtme dhe me dhe të sigurisë të BE-s dhe te kalimin e sfidave të përbashkëta. Në kuadër të samitit, presidentja Osmani po ashtu do të informojë liderët e shteteve të BE-s lidhur me situatën e sigurisë në vend pas ulmit të Serbisë më 24 shtator në Bansk të Zveçanit. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jorn Rode, tha se nuk po diskutohet nëse duhet të nënshkruhet marrëveshja e Brukselit, por zbatimi i saj. Ai tha për Radio Televizionin 21 se pret nga qeveria Kosovës që ta kryej obligimin e saj për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Me ambasadorin Rode bisedoi kolegu Burim Zariçi. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se nuk ka zbatim të marrëveshjes pa nënshkrimin e saj nga pala serbe. Si e vlerësoni këtë çasje të kryeministrit? I have said this also before, what we now need is implementation. E kam thënë edhe më parë, ajo që na duhet tani është zbatimi dhe jo diskutimi se si do të arrijmë atje. Sepse më parë kishte shumë marrëveshje që janë nënshkruar por nuk janë zbatuar. Prandaj tani jemi të përqendruar në zbatim. E shohim tani zbatimin e udhërrëfyesit të energjisë, gjithashtu edhe zbatimin që nënkupton që njerëzit do t'i ndërrojnë targat e makinave. Për ne zbatimi i marrëveshjes së Brukselit dhe të orit është shumë i rëndësishëm. Kosova duhet të bëjë detyrat e saj dhe gjithashtu edhe Serbia. Në marrëveshje është përfshirë edhe themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. A prisni zbatim të këtij obligimi nga qeveria? Kjo është ajo që BE-ja, Gjermania dhe të gjithë partnerët e afërt të Kosovës presin nga ajo. Obligimi i Kosovës nga viti 2015 është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe pjesë e marrëveshjeve të Brukselit dhe Orit për Kosovën e pjesa kryesore është themelimi i asociacionit. Siç kemi thënë, sapo ka nisur dhe gjithashtu edhe pala tjetër, Serbia duhet të bëjë detyrat e saj. Zoti ambasador, si e shihni zgjidhjen e tensioneve në veri të vendit? I mean, part of the solution
Pjesë zgjidhjes dhe zgjidhja është procesi normalizimit dhe asociacioni komunave me shumicë serbe do të sjellë dhe është synimi normalizimit të jetës për të gjithë në Kosovë dhe kjo përfshin veriun. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi në një intervistë të shkurtër për Radio Televizion 21 tha se në marrëveshjen arritur në fushën energjisë nuk është përfshirë çështja e pronësisë sepse kjo është zgjidhur sipas tin vitin 2008. Duke folur për zbatimin e marrëveshjes bazë, Zëvendës Kryeministri Bislimi tha se nuk ka zbatim të saj pa nënshkrim nga pala serbe. Ndërsa për kritikat e opozitës se Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe ka kompetenca ekzekutive, Zëvendës Kryeministri Bislimi tha se këtë e vendos gjykata kushtetuese. Bisedoi kolegu Burim Zariqi. Ka mundësi shkurt për marrëveshje që arrin Bruxelles për energjinë, lutem? Shkurt. Nuk ka marrëveshje në Bruxelles, kjo është bërë këtu me Skecit dhe Elektroseverit. Çfarë përparësish ka kjo për qytetarët e Kosovës dhe kush garanton për zbatimin e saj? Kjo është pjesa e fundit e marrëveshjeve që është dashur finalizuar për me fillu vendosja macëve dhe furnizimi me energji, e cila pastaj inkasohet nga ana e Elektroseverit. Domethënë, pa këtë marrëveshje nuk ka mundë me fillu nominimi i energjisë nga Elektroseveri dhe rrjedhimisht edhe pagesa. Tash e tutje, për shkak nga 1 janari, kur fillon nominimi nga ana e Elektroseverit, e gjithë energjia që shkon në veri, nominohet nga ta rrjedhimisht, nuk ka nevojë për devijime nga kosti edhe nuk përbën kurfarë barre buxhetore për qeverinë e Kosovës. Pastaj është detyrë e Elektroseverit të sigurojë që këta konsumatorë dhe paguajnë energjinë që konsumojnë. Ata të cilët pastaj për faturat të cilët u bartën nuk i plotësojnë, nuk i përmbushin ato fatura. Atëherë ata marrin listën e shkyçeve, njësoj siç ndodhet edhe në jug. Por tani nominimi i cili deri tani është bërë nga ana e kostit përmes devijimeve, bëhet në mënyrë të rregullt përmes Elektroseverit, rrëdhimisht nuk ka kurfar nevojë për të lashe për kostin si transport. Çështja pronës është zgjidhur sepse presidenti serb s'ka çështje të pronës. Në kontrat, Keci ja subkontrakton disa shërbime furnizuesi. Do thotë Keci thotë nga asetet e mia, unë disa shërbime ti subkontraktoj ty. Në këtë rast dihet qartë kush është pronari. Këto janë dy biznese private të cilat kanë një kontrat komercial dhe rrëdhëmisht nuk vjenë me qashtet pronës. Qashtja pronës është rregulluar në vitin 2008. Lajçaku, për alemëri takim kërë negociatorës, a mund në thua shku... Jo, kemi takim me Zoom nesër, nuk kemi takim kërë negociatorës, nesër me Zoom takomi. Sa i përket asociacionit, ka vrejtje nga opozita, që e vlerësoni këtë qasje? Po, është mirë që kanë vrejtje dhe japin në sugjerimit e tyne, për këtë edhe është roli opozitar. A ka kompetenca ekzekutive apo jo, zoti Bislimi? Këtë e vendos gjykata kushtetuse. Si pas interpretimit juaj, garantoni që nuk ka shkelje kushtetuse? Ne nuk kemi garantu që nuk ka shkelje kushtetuse. Ne kemi thonë, ky është rraf që në arsjel nga ndërkomtarët, nuk është përbilu nga nak, ndërkomtarët kanë thonë që nuk ka kompetenca ekzekutive, ne nuk kemi gjykatë kushtetuese, rrëdhimisht ata e kanë për detyrë me të regu ka apo nuk ka. Në qofë se ka, ata e thonë, kjo nuk kjo duhet të ndryshot, dhe pasaj si. A ka zbatim të marrëveshjes pa në shkrim, si që ka thënë edhe kryeministri? Nuk ka. Kryesuesi kuvendit komunal të Mitrovicës Veriore, Nexhat Uglanin, i tha Radio Televizion 21 se refuzuan kërkesën e qytetarëve për shkarkimin e kryetarit të Mitrovicës Veriut, Erdën Atiç. A i tha se kërkesa nuk është në përputhje me udhëzimin administrativ të Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal për largimin e kryetarit të komunës nga funksioni. Jo, është fjalimi refuzim është kontekst gabimisht sepse kërkesa supranua në qatë model që kanë pranua ta sepse sosh në përputhje me udhëzimin administrativ, sepse që atë e mirë shkruan se duhet njoftim mas pari kryesuesit për formim në grupit punus, që kryesuesit tani është obligushëm me njoftu Mapalin, KSZ-n, edhe mi regjistru tre antarë iniciator e grupit inisus, ata s'kam bërë që atë hapë, po në kuadrë kërkesës jenë edhe pa qartësi tjera, sepse a jënë qëllimisht, sigurisht që jënë qëllimisht, a jënë politikisht, sigurisht që jënë politikisht, sepse njëta kërkesat jënë katër komunë, ku për shembol në kërkes definohet që komuna sosh funksionale, që komuna spikrynë shërbimet dhe qytetarve, ata shkuzojnë me dalë në jashtë kontekstit të udhëzimit administrativ, sepse udhëzimit administrativ e parashikon vetëm shkarkimin e kryetarit
me peticion 20%, edhe tani me 50.1, por ata faktikisht jenë në kontekst vetë kërkesa politikisht. Qa të ndodhë? Po, one se kom pranu që atë loj kërkese, ata jenë të obligu shumë si pas udhëzimit administrativ më bazuar liçmeri dhe një optim, edhe one do t'i marrë hapat konkrete si pas udhëzimit administrativ. Drejtori ekzekutiv në Këshillin Evropian të Investitorëve, Emrush Ujkani, tha se si Kosova ashtu edhe në Serbi, këto dy vende rrezikojnë rrugën integruese nëse nuk i zbatojnë marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Sipas tij, qeveria duhet të bëjë maksimumin në zbatimin e marrëveshjeve që janë në interes për vendin. Ujkani ka paralajmëruar se mund të ketë konsekuenca nëse nuk zbatohen marrëveshjet. Do i kanë nesër mbahet samiti në Bruxelles, ku merr pjesë edhe presidenti i vendit, Ljosa Osmani, ku do të flitet për proceset integruese. Çka presni fillimisht nga ky samit? Unë personalisht mendoj që është një mundësi e mirë për edhe për vendin tonë, por edhe për gjithë rajonin për ta rikonfirmuar ne do të thotë qëndrimin për të ecur para në agjendën evropiane, gjatë që është çënë me vendin tonë, do mbesoj shumë i cis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në të njëjtën kohë, kjo tregon edhe kisha me thonë për kushtimin tashmë gjithmonë më tepër në rritje të edhe më serioz, pse jo të vetë bashkimit evropian që të kemi ne ecim më shpejt në procesin integrues të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mendoj që këto duhet të jenë ato do të jenë pikat aspekte më të rëndësishme të këtij samiti që duhet të nënvizohen. Po është rritheksuar disa herë që procesi i dialogut midis Kosovës dhe Serbisë ka ndikim apo impakt në rrugën integruese për të dyja vendet. Është kështu dhe do të le pasoja nëse nuk ka rezultate ky proces shumë shpejt. Kjo vlen për gjitha shtetet, domethënë ja, kriteri politik nën kupton edhe këtë pjesë, domethënë jo të gjitha shtetet kanë probleme një çfarë ka Kosova, kjo është shumë e vërtet, por që neve kemi një barë pak më të madhe, natyrisht që ecja përpara në këtë dialog e vendos Kosovën një proces më të avantazhshëm, më të në raport me vetë BE-n, por e shoh si pjesë të tan procesit, prandaj nuk e përjashtoj mundësinë që do të rritheksohet të nerkë që thoni ju, është pjesë e procesit dhe unë mendoj që në këtë drejtim secili duhet ta merrë dhe ta luajë pjesën e vet të përgjithësisë, të gjitha shtetet. Në këtë rast mendoj që si Kosovë kemi treguar një gatishmëri për të ecur përpara në këtë drejtim. Ju dini që ka pasur edhe marrëveshje të akorduara, tani ato duhet të zbatohen. Më tepër nuk është vënë kusht nga faktori ndërkombëtar zbatimi i marrëveshjeve me rrugën integruese, sepse edhe SBA-ja dhe BE-ja kanë thënë qartë, nëse nuk ka rezultat nga secili shtet në proces të dialogut në zbatim të marrëveshjes, kjo do të ndikojë direkt në rrugën integruese. Rrezikon Kosova në këtë drejtim? Absolutisht po, dhe jo vetëm Kosova, po si kushdo të ishte në vendin e Kosovës do të rrezikonte. Ja është umenë që secili ka të qartë ato. Do neve duhet të bëjmë maksimumin për të zbatuar ato marrëveshje në interesin e Republikës së Kosovës gjithmonë, por edhe në kuptohet në obligimet e karakterit ndërkombëtar që kemi marrë si shtet, dhe kjo vlen edhe për Serbinë, sepse nuk tu gjithmonë marrëveshje ka dy palë, ato nuk mundet njëra palë cilët sikur po më ti zbatoj ato dhe palat tjetër do të bëhet vetëm ato për ta si më thon në mënyrë simbolike deklarohet që është për to. Prandaj po, do të ketë konsekuenca nëse nuk ecet këtë drejtim, por unë jam shumë optimist që tu do të ecet përpara, të gjitha edhe shteti i Kosovës ose Serbia do të ecet përpara këtë drejtim. Qeveria e Kosovës ka kritika në drejtim të BE-s për shkak të qasjes jo neutrale, siç thonë nga qeveria, nga përfaqësuesit e pushtetit, BE-ja po ja mban anën i farforme Serbisë për shkak që ajo sipas tyre po e zbaton marrëveshjen dhe nuk ka sanksione ndaj saj. Unë që këtu BE-ja është dashtë të regohet ma, veçanërisht pas ngjarjeve të shtatorit të këtij viti, jetë ma e drejt, nëse mund të apërdori këtë term, sepse është vërtet e pa kuptim të ma në masat, dikush do të masë sankcione ndaj Kosovës këtë fazë, absolutisht është e pa drejt. Veçanërisht kur kemi përkushtimet e fundit të shtetit të Kosovës për të zbatuar marrëveshjet, kjo mendoj që është e pa fije kuptimi. Nuk i ndihmon kjo asgjë procesit, vetëm është një bardhë dhe një pengesë në këtë proces. Çfarë pasoja i ka shkaktuar Kosovës vendosja e masave të BE-s? Shqiptari nuk mund të flas tash për në aspektin kualitativ, nuk mund të dalë ata, sa mund të them që këto masa jo që ndoshta domi më i madh që ka është në çështën e imazhit, do të ta ndërshkosh një palë e cila është pjesë e dialogut dhe jo të mos sillesh
Hajde po themi njëjta me palën tjetër është nuk është e mirë kjo. Nuk do të krijojë një imazh të mirë, do nuk besoj. Absolutisht nuk besoj as fillim dash tani që Kosova e ka merituar ato masat që zbatohen ndaj saj. Në fazën që po flasim tani është absolutisht e pakuptim të ato të jenë të zbatohen ndaj Kosovës. Nuk është qëllimi këtu në aspektin ekonomik se sa humbim, sa është që është janë veprime politike që unë mendoj bëja është dashti korrektoj ta korrigjoj veten se më themi më mirë. Përpjekjet e pareshturat Serbisë për destabilizim të Kosovës po shihen si rrezik i vazhdueshëm për sigurinë në vend. Njohësi i sigurisë Avni Islami thotë se Serbia ka apetite që ta aneksojë veriun e Kosovës dhe ky sipas tij është një rrezik i vazhdueshëm. Përmend edhe rreziqe të brendshme që sipas tij cënojnë sigurinë në vend. Bisedën e zhvilloi gazetarja Valmira Hoti. Zotri Islami, cilat janë rreziqet e sigurisë sot për Kosovën? Duhet thënë që secili shtet ka rreziqet që i ka nosen dhe ato do e ndaja në rreziqet e jashtme dhe të mbrendshme. Aktualisht, Kosova rrezikohet dhe duhet këtë kujdes nga rreziqet e jashtme. Si rrezik i jashtëm është shteti fqinë në Serbia, e cila vazhdimisht dhe në vazhdimësi tenton ta destabilizoj Kosovën dhe ka apetite që veriu në Kosovës ta aneksoj. Dhe ky është një rrezik permanent i cili do të përcillet deri në një marrëveshje përfundimtare në Trystinë e Bashkisë Ndërkombëtare. Ndërsa rreziqet ose faktorët e mbrendshëm janë krimi organizuar, krimi transnacional që në kuadër të saj është droga, pastaj bartja njerëzve ose trafikimi me qenie njerëzore dhe një element që nuk duhet asnjëherë ta neglizhohet është terrorizmi. Pra këto janë sfidat në të cilat është pra janë për Kosovën, po jo vetëm për Kosovën, duke e hequr Serbinë, pra si faktor në mbrëmje janë këta që secili shtet i ka. Ndërsa aktualisht për vendin tonë Serbia është një faktor destabilizues i cili vazhdimsi tenton që ta destabilizoj Kosovën. A mund të pritën sulme të reja nga ana Serbisë? Aktualisht Serbia është në trysni të madhe ndërkombëtare, sepse rasti 24 shtatorit në Banjska ka vënë pa para një sprovë të madhe dhe ma nuk din se çfarë të gënjej Aleksandar Vučići dhe se bashkësia ndërkombëtare është duke kërkuar se kush dhe si ishin të involvuar shteti serb. Pra, Kosova ka ofruar prova dhe fakte të mjaftueshme që vetë shteti i Serbisë i kishte trajnuar dhe kishte organizuar një sulm të tillë. A është arritur sipas qysh siguria kombëtare në vend pas sulmit të 24 shtatorit? 24 shtatori ka vënë pas se institucionet e sigurisë së Kosovës, pra në veçanti, së bashku me ato të Eulexit dhe të Kforit, kanë vënë një gatishmëri të lartë dhe se institucionet e sigurisë të Kosovës kanë treguar një profesionalizëm dhe një vullnet pashoqë se sovraniteti i Kosovës është i paprekshëm dhe se dim të arrojmë dhe dim se të veprojmë. Jemi në prag të festave të fund vitit, mund të pritet së ndonjë sulm nga ana Serbisë duke i shfrytzuar këto festa? Unë mendoj që Serbia është në disavantazh të madh në raport me Kosovën, dhe përforcimi i trupave të Kforit, në veçanti të Kforit anglez, por edhe të tjerëve, kjo ka tregu se mund të ketë ndonjë incident të vogël, por unë nuk besoj që Serbia ka forcë dhe ka guxim që ta merë një hap të tillë. Po, kur jemi te kërcënimet e vazhdueshme të Serbisë si dhe ndikimin e Rusisë në Ballkan, mendoni që është më së nevojshme që Kosova të antarësohet në NATO? Duke ditur që në Kosovë janë të stacionuara forcat e Kforit. E Kfori është derivat i NATO-s. Pra, pjesëtarët e NATO-s përbëjnë forcën e sigurisë, pra forcën e Kforit në Kosovë. Dhe realisht ne NATO-n e kemi në Kosovë. Mirë po, duke pas parasysh që forca sigurisë Kosovës kanë avancuar dhe është e gatshme që të marrë përgjegjësi të reja, të kalaj një forcë e cila jo vetëm që të kontribuojë në ruajtjen e paqes dhe sigurisë në Kosovë,
por të prodhoj pasi dhe siguri dhe për vendet e tjera. Pra mendoni që ka kapacitetet mjaftueshme Kosova për të bërë pjesë NATO-s? Unë mendoj që në vitet në vijim dhe shumë shpet forca sigurisë të Kosovës do tjetë pjesë aliancës vere atlantike të NATO-s. Faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit për juve. Gjatë raportimit të Ministrës Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Ajdari, në Komisionin Parlamentar për Ekonomi, kishte përplasje mes deputetëve të pozitës dhe opozitës për importet e mallrave nga Serbia. Këtë fundit, madje lëshuan sallën. A thua me ty ka filluar bota e tregtisë, apo ka filluar bota e tregtisë e jashtme? Dhe mund të them që ajo që e tha qendëstar nuk mund të lavdroheni sa i përket eksportit, sepse nëse e krahasojmë me vitin 2023, deficiti tregtar është 3.1%. E ata në gusht, nëse e shohmi edhe eksportin, do thot në gusht vitit 2023, e kije një distanë te për të madhe sa i përket importit. Unë nuk e dije se si Kosova mund të zhvillohet. Mund krenohni me lulzimin e importit nga Beogradi. Shifrat kështu të regojnë. Në pjesën e madhe të viteve para se qeveria vendose të vije në udhëheqjet e qeverisë, ne përqindjen e importeve të Serbisë e kemi pas diku deri në nivelin 25% e afër 30% në raste. Prej 25%, niveli importeve të Serbisë ka mbrit në nivelin 6%. Dhe unë mendoj që kjo është shumë e rëndësishme, edhe nuk mundesh një deputet i Kuvendit Republikës Kosovës me i dhonë ka shumë pompozitet importeve të Serbisë e gjoja qenë ka duke u rritë, veç një gjohë. Për deri sa ato jenë zvogluar. Statistika ta se kësë, deputeti Pal Lekaj, jo vetëm që është t'u i keq interpretu, është t'u abuzu me fjallin e lirë, është t'u dezinformu, edhe mbi të gjitha, nëse din me lexu Shqip edhe me kuptu, agjensioni i statistikave në faqen zyrtare, e ka informacionet në gusht për vitin 2023. U lezonin edhe dëgjo. Statistika, deficiti i përgjithshëm. Pse po fol për Serbi? Pse po e sjell në tavolinë? Pse po dezinformon? 1.3% ka ra me Serbi. 1.3% ka ra. Duhet me dorë turp e me kërku falje publikisht para gjithë këtyre njerëzve që dezinformon. Unë po befasohem me zonin e lartë të deputetit. Unë më shumë befasohet të i përgjegjë të lukëna, përgjegjë më shumë. Unë kom dëshirë ti me më përgjegjë. Që argumente? Që më rëzëfarë dhe dukatë. Oj, ministri asko drejt me që qofë, jo kretuar mu drejtu deputat dhe pikë. Jalit edukohet, jalit që konkret, jalit përgjigje në pytje konkrete. A kemi strategji për hulumtimin, për zhvillimin e industrisë dhe mbështetjet bizneseve? A kemi strategji? Kur është miratua dhe nga kush është miratua? Kush kam qenë autorët e jashtëm të kësaj strategjie dhe sa ka kushtu hartimi i kësaj strategjie financiaresht nga Ministria juaj? Kush është kjo ekspert që në Kosovë ka marrë 1.000 euro ditën për hartimin e strategjisë? Strategia për zhvillimin industrial dhe mbështetjen e bizneseve është rezultat i një vit punë të grupit punues nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë në anëtar ndër institucional të ministrive të tjera, me ekspertizat dhe të jashtme që ka ndihmuar gjatë hartimit dhe trajnimit të stafit apo zyrtarëve të departamentit të industrisë. Dhe kjo strategji, që është politike parë industriale prej pas pavarësisë, synon që Kosova deri në vitin 2030 të jetë e integruar globalisht përmes mundësisë që bizneset tona të jenë të afta të prodhojnë produkte me vlerë të lartë të shtuar dhe të ofrojnë pasim të denjë. Krahasuar me planet e më hershme që janë zhvillu prej qeverive të më hershme që ku ka kushtu një plan zhvillimor për Kosovën 1.2 miliard euro, 2 milion euro, më falni, më korektoni,
Me këtë strategji për zhvillim industrial, për shpalosjen e potencialit, prodhues për të qenë shtytes kryesor për zhvillim ekonomik, mjedisor dhe social, janë shpenzuar 100.000 euro për një grup të ekspertëve nga inkubatori i politikave, i hartimit të politikave në Berlin. Jo, nuk janë shumë 20.000 euro, 20 ditë. Për të hartuar një politik industriale, për të shpalosur potencialin ekonomik të Kosovës, që ende nuk është një shtytës për transformim ekonomik të shpejt, ne kemi pasur mundësi të investojmë 100.000 euro, që janë shumë pak krahasuar me nevojën e madhe për... Sa ditë punë janë? I ndëruar kryesus nuk e mbaj mend ditët e punëve, jo, në e juj, por nuk e mbaj mend as emrin e ekspertëve. Trupi gjykues në gjykatën speciale në Hagë i kryesuar nga Charles Smith vendosi t'i anuloj të gjitha seancat e parapara për si vjet në rastin Thaçi dhe të tjerët, pas vdekjes avokatit të Kadri Veselit Andrew Strong. Në seancën e sotme u mbajt një minutë heshtje për avokatin Andrew Strong, kurse avokati Ben Emerson, mbrojtës i Kadri Veselit, fillimisht kërkoi që në shenjë të respektit të anulojnë për këtë javë. Ai tha se nuk jemi vetëm avokat apo jurist të ulur këtu. Shtoj se Andrew ishte interesant, i përkushtuar dhe person që do të na mungoj të gjithve. Ushllime shprehën edhe prokurorët duke u shprehur se e respektonin shumë avokatin Andrew, pasi ishte avokati talentuar dhe një person i ngrohtë dhe i talentuar. Ish deputeti Haxhi Shala u ndërgua në gjykatën speciale në Hagë, bëri të ditur avokati i tij Xhevdet Smakiçi. Deri më tani gjykata speciale në Hagë nuk ka dhënë ndonjë informacion. Një ditë më parë Haxhi Shala u arrestua dhe u dërgua në zyrat e Oleksit. Vëllai i tij njoftoi se Haxhi Shala dyshohet për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë. Ministri Mbrojtjes Ejup Maqedonci ka udhëtuar për vizitë zyrtare në Shuba, ku pritet të ketë takime në Departamentin e Mbrojtjes dhe në Departamentin e Shtetit. Sipas njoftimit të Ministrisë Mbrojtjes, ministri Maqedonci do të takohet edhe me ndihmën e sekretarin e Departamentit të Shtetit James O'Brien dhe të tjerë. Ka dështuar mbledhja e Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezervat shtetërore për shkak të mungesës së kurumit. Në këtë mbledhje kanë munguar deputetët e televizijës vetëvendosje. Kryetari i këtij komisioni Rashid Çalaj theksoi se fatkeqësisht kjo mbledhje nuk mund të mbahet pa prezencën e antarëve të partisë në pushtet lëvizjes vetëvendosje. Ai tha se në këtë mbledhje në randite ishte parapar të diskutohet për buxhetin e komisionit dhe për angazhimin e ekspertëve. Patjetërisht kemi mungesë të deputetëve nga lëvizja vendendosje dhe nuk kemi kvorumin e duhur. Dhe pse sot kemi pas të diskutojmë dy pika shumë të rëndësishme të randitës, që ka pas të bëjë me buxhetin për këtë komision, si edhe për angazhimin e ekspertëve, të cilët do të na duheshin në punën e të tjerë me të këtij komisioni. Dhe normalisht nuk kanë ujë. Nuk kanë ujë. Dhe normalisht e kemi pas një pikë tjetër ku kemi pas me diskutu për çështjen e dokumentacionit që do të kërkuar për punën e këtij komisioni. Mirë, por ne pa mundësi që të vazhdojmë punën, realisht ne do ta mbyllim këtë tentativë takimit, po që ishto, me keqardhje, duke shpresuar që do të mbajmë takim shumë shpejt, edhe pse këto takime varen shumë nga prezenca e kolegëve nga lëvizjeve të vendosje, sepse ne si deputetë të opozitës nuk e kemi numërin e mjaftueshëm të votave dhe na duhet gjithsesi prezenca e një ose më shumë deputetëve nga partia në pushtet. Pra, me keqardhje, do të mbylli këtë takim për shkak të mungesës së deputetëve nga lëvizjeve të vendosje. Shikues nderuar, këtu e përfundojmë emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Informacionet më të reja i gjeni në çdo kohë në portalin tonë RTV21.tv. Miru pafshim.